Mirëmëngjesi dhe përshëndetje Arben për ty dhe të gjithë shikuesit e televizionit 10. Mire the Arben, gjendemi përpara shkollës Shaban Idrizi këtu në Zhabar të poshtëm të komunës Mitrovicës dhe siç dihet ne jemi që nga dita e pare tashmë që kemi hyrë pra në javën e dytë duke qëndruar në përshkollat e tërë Kosovës duke parë se apo respektohet pra greva e thirrur nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit. Ndërkohë që ne kemi parë nga afër disa mësuese, disa mësues të cilët kanë zgjedhur që mësimin të mos e anashkalojnë edhe në këtë shkollë, mirë po mësuesja e cila është duke e zhvilluar mësimin e biseduam mbrapa kamerave, mirë po ajo nuk pranoi të flas para nesh, mirë po thatë që nuk e ka bërë për çështje mediatike, gjitha ajo çfarë don pra mësuesja është që mësimet të mos e humbasin të paktën orën e informatikës apo tikut, siç edhe quhet, ndërkohë që biseduam edhe me drejtoreshën e shkollës, drejtoresha shkollës tha që nga e para deri te klasa e 9, ata të cilët vetëse e mbajnë orën e tikut e kanë bërë një orar emergent, ashtu siç edhe tha drejtoresha, të cilët tashmë janë duke e majtur nxënësi duke filluar nga ora 8:15, mirë po drejtoresha tha që duhet mësimi të fillojë pastaj që të bën këso kërkesa nga Sindikata e Bashkuar Arsimit, sepse në javën e dytë janë nxënësit sigurisht të cilët janë duke humbitur pra procesin mësimor. Ndërkohë që mësuesja Arjeta Peci na tha që janë edhe dy mësues të tjerë në komunën e Mitrovicës, të cilët janë duke e bërë të njëjtën gjë, mirë po emrat e tyre sigurisht që nuk na i tregoj, por janë duke e përcjellë të njëjtën sistem sa i përket mësimit. Atëherë, kjo shkolle cila ka 550 nxënës Arben, janë duke majtur dikun 30 ose 40 për tyre vetëm lëndën e informatikës. Si që përshjetë nga pa, mi është një qëtësia një pëse është ora në 8:15, ndërkohë që drejtoresha është në brenda, si që përmenda, janë edhe disa nga kolektivi sigurisht të tjere duke respektuar. Pse e kanë ndarë orën e informatikës nga orët e tjera? Pasi që është mësuesja Arjeta Peci e cila vetëse e jep këtë lëndë, dhe nuk ka zgjidhje tjetër. Sipas drejtoreshës, drejtoresha na tha që mësuesja ka në fakt po flasim për arsimtare apo për ciklin nga se jemi në shkollë fillore. Nuk e di nëse mund ta rifreskojmë linjen me Valin, se është shumë interesante ta shohim këtë. Po, Arben, kërkojmë falje për pak sinjali cili ishte i dobët. Atëherë, Arben, një përmisim i vogël pasi që e konfirmova që këtu janë duke mbajtur mësim prej klasës 6 deri të 9 dhe vetëm ndërrimi i paraditës dhe bëhet fjalë për arsimtare, e cila pra është duke e zhvilluar, siç tham edhe pakës më herët, lëndën e informatikës. Pra nga 6 deri të 9 janë duke mbajtur mësim vetëm paradite pra. Vetëm një klasë, vetëm një arsimtare apo? Po, vetëm një arsimtare. A është aty arsimtare? A mund t'i afrohemi të flasim me ty? Në fakt, arsimtare ne tentuam disa herë, Arben, tashmë është vetëse në mësim, pasi që tha që do të fillojnë orën 8:15. Besa kërkoj që dhe emrin të mos të përmendim, mirë po tashmë është raportuar edhe në media, pra dhe nuk pranoj që të potencohet para kamerave, thash pak më herët që arsyeja sa ishte që nuk e ka bërë për çështje mediatike, pra por vetëm të mos humbasin fëmijët. Nuk e di tani që jemi në transmetim të drejtë për drejtë, a do të pranoj që të flas, mirë po do qëndrojmë edhe pak ndoshta do të na jep edhe disa detaje të tjera arsimtarja Arjeta Peci. Natyrisht, sepse ne nuk jemi aty për gjykuar, as nuk jemi për as nuk mendojmë që mirë as që keq veprimi, po mendoj natyrisht ne jemi për që mësimi të vazhdojë sa më shpejt për të gjithë. Por do të ishte interesante që arsimtarja dalë të na jap një version të saj, sepse ka vendosur që përkundër thirrjes së bashkut që të mbaj mësimin, të zhvillojmë procesin mësimor në këtë rast në lëndën e informatikës të në një shkollë fillore, në një shkollë fillore.